Për të 7-ën vit radhasi në qytetin e Korçës do të zhvillohet në datën 9 gusht festa tradicionale e lakrorit. Ky event do të zhvillohet në bulevardin Vangjush Mio në orën 18:00. Festa e lakrorit është një prej festave më të veçanta të qytetit Korçës, ku të gjithë kanë mundësinë të shijojnë një përgatitje tradicionale më speciale të kësaj zone, lakrorin në Saç. Kjo festë është ndërruar tashmë në një festë popullore tradicionale jo vetëm për qytetarët e Korçës, por edhe për vizitorët e shumë vendas dhe të huaj. Festa e lakrorit do të shoqërohet gjithashtu edhe me një program muzikor që pritet të gjallërojë atmosferën festive në qytet deri në orët e vona të mbrëmjes. Kjo festë vjen si një paketë e bashkisë të Korçës për të promovuar traditën e kuzhinës korçare dhe për të qelëruar jetën në qytet.